A ju pëlqej kënga? E ka më në qashtë dhe bukur. Po, imagino ka që bukur ka ken. So, ma shtë bo njena xheloze. Se thët, po mirë mërë thët. Je bo 38 vjeç. Pas ma knove i heri kënga mërë thët. Ale ka drejt për atë zët. Kështu që, kjo është një paralajmërim për këngën e rrallë. Si vjen, do jetë për nanën. Amanetet e nanë, si me thonë. Se më ka nana. Jo kjo, kjo të njifni. Kjo nuk ka nana. Kjo do li pa dashe këtu, se e kisha lëgrejt me e këtu i këtu. Jako e kam mërët meshën. Jako e kam mërët meshën. Ja hangë shë zemën. Femna ma e bukur në univers është kjo. Ma e bukur është. Ma e bukur. Ma e bukur. Ashtë një gejtër. Ja, ja. A, dhe me më gjujtë nuj. Ashtë ma e bukur në botë. Ashtë ma e bukur në botë.